Nisë erdhët në program, mirë mëngjesi të gjithëve. Faleminderit që jeni duke na ndjekur në ABC-n e mëngjesit dhe për ditën e sotme. Tani do nisim pa humbur kohë me temën që kemi përzgjedhur për këtë pjesë të programit. Pushimet kanë trokitur, shumë prej jush keni filluar të bëni pushimet, shumë prej jush po i projektoni mezi po prisnin që të shkoni për pushime. Shumë nga ata nuk kanë shkuar akoma për pushime, s'kan plane, por ama fundjavat do t'i shfrytëzojnë. Dhe ne duke qenë se jemi në fundjavë, sot është e premte, do i japim disa këshilla, sepse vërtet është mirë të shkosh me pushime, por të shkosh me pushime dhe të dukesh mirë, pastaj është një kombinim i shkëlqyer. Të dukesh mirë, të jesh në trend, të jesh në mod, të jesh i veshur ose të jesh estetikisht bukur dhe ashtu siç duhet në plazh. Këto janë disa rregulla, të cilat janë vërtet të rëndësishme, se te plazhi nuk është thjesht një çrregullsi. Shkon në plazh dhe nuk ka problem, le të më shoj kush të doj, nuk ka asnjë lloj rëndësie. Jo, ka disa rregulla të cilat duhen mbajtur, të paktën për bontonin, me kam fjalën, për pjesën e sjelljes së mirë dhe pamjes së mirë. Në studio me mua ditën e sotme është një ndër blogerët më të njohura në këtë vend, Xhiljola Lama. Përshëndetje, ju mëngjes, faleminderit shumë. Si të kam unë ty? Mirë shumë. Jo, je mirë. Që jemi veshur me të bardha që të dy njerë. Kontinenciale, po. Jemi kombinuar. Xhiljolën e kam sjell një ditë para ditë lidhjes, nuk ta uroj dot se thonë nuk është mirë. Po nesër ka ditë lidhjen, do festosh, besoj? Do festoj, po, sigurisht të familjen, kam festuar shumë vite përpara me shoqërinë, po tani më duket se kur jam bërë më shumë familjare, më e tërhequr, edhe më pëlqen më shumë privatësia se sa këto festat e mëdha. Po, me kalimin e moshës, po, arbimi, po, ka kaluar ajo fazë, po, me moshës çdo gjë, po që... E vërtet. Të shofim. Okej, në rregull, shumë mirë, nuk e thash pra, nuk po ta uroj që tani se nuk është mirë. Mirë, ne kemi mbushur siç mund ta shikoni studion me disa aksesorë sepse do flasim për aksesorët. Pra, unë e thash që plazhi është vërtet i rëndësishëm të shkosh për pushime, por janë edhe aksesorët të cilët na ndihmojnë që të dukemi bukur, që të jemi okay, sidomos zonja, zonjusha që janë duke na ndjekur e kanë vërtet nevojshme këtë gjë. Dhe sot do japim këshilla nga Xhiljola. Ndalemi pak tek trendi, trendi i veshjeve dhe i aksesorëve në këto pushime, këtë sezon pushimesh. Si është? Si e ke parë? Po thuaj se, shiko, pak me vones ka ardhur vera këtë vit, sepse për shkak të kushteve të motit jo shumë të favorshme për të nisur plazhin, të zorin veror, pavarësisht kësaj, të gjitha dyqanet e kanë edhe moda, por gjithsesi i kanë prezantuar koleksionet e reja të tyre, kanë prezantuar aksesorët, kanë prezantuar çantat, çdo gjë që ka lidhje me plazhin, me detin, me rërën, me guralecët, absolutisht, por që kjo ka ardhur pak me vones për shkak të kushteve jo të mira të qëndrueshme të motit. Por tani jemi në një kohë periudhë të favorizueshme, është momenti për të përveshur edhe për të... Për të përveshur e për të zhveshur. Për të zhveshur, eksakt. Edhe për të përshafuar detin. Moda këtë vit, po si gjithmonë, ka qenë retrospektiv, ka gjëra të reja, ka ndërthurje, ka kontrastet, po përgjithsisht kuptohet që ngjyrat, kolore, teksturat, floralet, motive florale, ngjyrat pastel, madje ka ndodhur që në këtë sezon veror të shikojmë edhe blune fort elektrike, që ndonjëherë është pak jo shumë e pranueshme për disa vajza ta vesh në të guxojnë në sezonin veror, sepse është më tepër për si ngjyrë që e kategorizojmë më tepër tek sezoni dimëror, vjesht, dimër. Por ka ardhur edhe këtë sezon veror si risi, po themi. Florealet kanë vënë re që janë shumë me lule. Absolutisht, po është retro kjo, pa diskutim, sepse dikur në vitet 90 motive florale kanë qenë për fustane, kanë qenë për scrunchies, kanë qenë për kapele, gjithandej, dhe është rikthyer fuqishëm po përsëri këtë sezon veror. Janë shumë të bukura, janë shumë elegante, janë shumë vajzërore, dukesh këndshëm, edhe thret, si të thuash, një lloj energjie pozitive që po ndihesh në ver, në sezon veror. Ndërsa përsa u përket aksesorëve, janë të pafundëm. Tani aksesorët, se faktikisht të kam të drejtën, ne tek për aksesorët jemi mbledhur eksaktësisht. Ndonjëherë vajzat bën edhe gabime për sa i përket aksesorëve. Megjithatë këto gabime do t'i themi vetëm pas pak. Dua të them vëthët, zinxhirët, ku diun në detë etj etj, që unë i konsideroj për veten time i konsideroj gabim. Do t'i jesh më i lehtë, jo? Jo, jo, absolutisht, jam shumë dakord me ty, po, pa tjetër, sepse duhet të dish dhe ku t'i vendosësh aksesorët, sepse në plazh nuk
është komode, të mbash aksesor pa fund, bijuteri e kështu me radhë. Po ka disa varse që janë të përshtatshme, si rasti konkret këto, që nuk të dëmtojnë, nuk marrin, nuk radhizojnë atë hijen poshtë lëkurës, që sikur ke parasysh kur ke ato recipetat ose bikini, edhe krijojnë ato vijat e plazhit, se një zonë nxjet, një zonë nuk nxjet, këto nuk janë shumë të komode, shumë të përshtatshme dhe mund t'i mbash. Ndërsa në rastin tjetër pastaj kur mund të bësh me vath të mëdhenj gigant apo aksesor bijou shumë herë më të mëdha se mund normalisht, nuk i këshilloj, sepse nëse shkojmë afër detit, ne duam të shijojmë rërën, duam të shijojmë detin, duam të shijojmë rrezet e diellit dhe le t'i marrim këto rrezet, le t'i shijojmë sepse 2 muaj të shkreta verë janë edhe unë them më shumë që të jemi më komoditet, më prakticitet, sesa fashion afër buzë detit flasim. Ndërsa, ka dhe raste për shembull që vajzat në pas kur perëndon dielli nga ora 7:30-8, aty pastaj mund të eksperimentojnë nga koka deri te këmbët me lukun e tyre, si me aksesorët, si me çanta dhe si me bikinit, sepse ka veshje të ndryshme. Afër detit dhe larg detit. Patjetër, janë të ndryshme, kjo nuk diskutohet, por një ndër aksesorët kryesor për sa i përket pjesës së plazhit janë shajet. Pra, të gjithë duan shajet, tubanat, tubanat. Nuk e di tani, sepse unë edhe me emrat nuk jam shumë i mirë me këtë terminologjin, ama shajet, unë shoh që ti i promovon jashtëzakonisht shumë këtë sezon. Po, e vërtet është, shajet kanë qenë dhe do vazhdojnë të jenë, por kuptohet tek vajzat që duan të ndjekin modën dhe duan të bien në sy, edhe nuk janë vetëm aksesorë që të lezetojnë dhe të tregojnë një veshje, nëse veshja është e thjeshtë, një shall ty të bën që dukesh pak më veçantë edhe dukesh sikur je veshur, një aksesor më tepër ty të ndryshon paraqitjen, themi ndryshe. Por, përveç bukurisë jashtme, asaj të performale, është edhe i rëndësishmë sepse mbron flokët nga rrezet e diellit. Pra ka dhe një këshill domosdoshme që është në dobin e gjithë secilës vajzë, duhet të ruajmë flokët nga dëmtimi i diellit, se sado që të shkosh, deti luan rolin e vet, rrezet e diellit janë shumë të forta, sigurisht CPF-n, sikurse mbron fytyrën, duhet të mbrosh edhe flokët, se është çështje estetike, edukate, vetëmbajtje, e të themi. Është mirë që të shikojmë nga të gjitha drejtimet, jo vetëm anën, si të thuash, estetike, por anën dhe funksionale. Një shall i madh rreth përqarë kokës mund të ndihmojë të ruash nga rrezet e diellit. Ndërkohë gjëja na paraprin. Ndërkohë ne këtu, po, ndërkohë shohim çantat. Po, në çanta, për çanta. Kemi prekje të stilit boho, shumë të bukur, është stil që unikal që nuk ka për të dalë kur nga moda, është i përshtatshëm, është i këndshëm, është i rehatshëm, ka materialin pa mbuk pa tjetër, linoja është shumë e mirë për të veshur para ditë, është i gjërushëm sigurisht, dhe çantat të tilla të kësaj lojnë atyre, si kurse i shikojmë në monitore dhe këtu në studio. Po. Lejoni pak në studio, lejoni pak mbulimet, ju lutem regjia. Hajdeni pak në studio, sepse kemi konkretisht një çantë, kemi që po flasim për çantat, ja tek është, një çantë e cila është e kashtës. Po, është e madhe. Është e madhe. Tendenca është që çantat verore janë gjithmonë të mëdha, sepse ti aty mendon që të fusësh kremin e plazhit, marrësh, po edhe ndonjëherë kur shkojnë çift në plazh, çifte në plazh, çfarë ndodh? Çuna përgjithsisht kanë një portofol ose ndonjë gjë të kulet të vogël. Edhe u alën. Ja u lën shoqëruese. Dashurave ose po, të vejuarve të tyre këto ngarkesat e plazhit të vogël. Ja u dorëzojnë portofolin grave, praktikisht në atë moment, është vetëm një moment. Po, dhe e mira është që përveç se kanë një bukuri të jashtëzakonshme, ndoshta nga që unë e shikoj si artiste ose si vajzë që admiroj të bukurën edhe anën performale, se televizioni ka këtë lloj estetike të dukurit bukur, por jo vetëm këtu, por edhe në plazh, se kjo është tendenca që të ekspozohesh dhe të ndihesh bukur, të kesh një lloj vetëlirësimi rreth tënde kur vishesh dhe kur kurohesh, por ka anë funksionale, sikurse se thash, mund të mbash kremin e plazhit, mund të mbash peshqirat sigurisht. Një çantë, po. Shiko, ai paraqitë. Jo, që shumë e bukur që ka kjo. Ai paraqitojnë këto të kashtës, praktikisht këto çantat e kashtës të reja të sotme. Wow, unë do dal me kashtë. Ka shanse do marr në Louis Vuitton, në gjë nga këto kështu, nga këto çanta të shtrenjta. Ah, kuptova po. Jo, jo, po them. Po thua brendet. Brendet. Pra kashta është një gjë që hajt më, siç thon. Por preferojnë që të marrin nga këto të cilat janë, ku diun, Alviera, të që janë këto firmat. E kuptoj, po, që ka dalë së fundmi dhe stili Alviera, nuk duhet. Ke mos të përmendim shumë edhe emra, gjithsesi. E ke parë këtu? E kam parë dhe është këtë sezon veror, është futur si tendencë që i përveç se është një çantë luksoze që mbajnë përgjithsisht në për aeroporte, në për udhëtimet e largëta, është përshtatur edhe është gjetur një mënyrë që si ta kombinojmë në sezonin veror. Po,
okay, mire, përshtatshme është, por më shumë, po jam shumë për, më shumë më tepër përkashtore sepse më lidh më tepër me dating, edhe jam më praktike. Ato janë lëkur, po lëkura nuk është shumë e sugjerueshme mendoj unë, por në 40 gradë temperatur. Do shkrij lëkura, e shkrij. Okay, si do të shkoj sa do origjinale të jetë, po nuk është e përshtatshme mendoj unë. Për një mbasdite po. Për në një lunch bar ose për në një cocktail bar që ja aty afër plazhit sigurisht. Po. Aty po, po aty jo për në plazh. Shiko, kthehemi pak tek shaje që nisëm të flasim pak më përpara, pastaj do ndalemi tek tubanë dhe tek kjo tjetra nuk e di çfarë ka emër kjo. Këto janë scrunchies që përgjithsisht vendosen pas vlogë ose kur krijoj ndonjë topuz i madh edhe vendos ato. Edhe këto scrunchies domethënë janë këto këtu. Po. Tani kuptova se ç'janë. Është lidhse. Po, lidhse. Është shqip, shqipëruar, po, një lidhse. E në anglisht i thonë scrunchies, e mora vesh. Në Skotston, sa të rosh do mësosh. Tani, ngjyrat të forta, këto? Po, tani, ngjyrat janë të pranushme, po thuaj se pafundësisht në sezonin veror. Nuk kemi, si të thuash, kategorizime që jo po do t'i mbajmë, po do t'i veshim. E në rastin konkret, pastel, pink pastel, gjithmonë, si kurse është të kapeli apo të skrançës këtu, janë shumë të ëmbla dhe ke parasysh sjellë një lloj pozitiviteti dhe një lloj pëlqimi ose energjie të mirë që jemi në ver edhe rrezet e pranojnë foto gjithashtu ja sikurse kemi rasti konkret kjo shumë e bukur shkëlqimi teminat edhe kjo ngjyra kafe sugjerueshme patjetër por që janë ngjyra që nuk bëjmë dot dallime motive florale janë pa diskutim edhe tek ngjyrat e forta se kemi për shumë rastin konkret kjo është scrunchies por mund të ketë edhe lule pra është aman ver është ver mund të është jemi pak tolerueshëm duhet jemi pak më të pranueshëm në këtë lloj kohe që po diskutojmë për sezonin veror. Po, për shembull në rastin konkret, sikurse kemi këto dy, meqenëse i përmendëm shajet, nëse një vajzë vishet thjesht, mjafton vetëm të vendosë një aksesor dhe duket sikur wow, diçka e re, diçka ndryshe, diçka e bukur, shkon te kjo vajzë, por nuk e gjen dosë çfarë konkretisht. Mjafton të jesh modeste, por një aksesor ty të ndryshon ditën dhe të ndryshon edhe tematikën e fotografisë që do të bësh, e shkrepjes që do të bësh në plazh tek e fundi se do bën foto pa fund, s'ka pushime pa foto. Krye fjala e verës. Edhe kapelja është kthyer tashmë jo në një domosdoshmëri për të mbrojtur nga rrezet e diellit, por një trend, një pjesë e modës, e veshjes. Një pjesë domosdoshme. E garderobës si të mashkullit edhe të femrës në rasti konkret, si të vajzave dhe të djembe. Kjo është një kapele kashtore që me shumë kënaqësi mund ta vesh në kokë dhe mund të kombinohet dhe të përshtatet me çfarë do lloj veshje. Është stili pak a shumë poho. Edhe sikurse unë jam veshur me të bardha, kjo shkon shumë. Por nëse do kishte këto aksesorë për shembull, kjo është e përshtatshme për femrat. Por edhe kashtore për meshkujt është shumë e sugjerueshme. Si me ngjyrat e jeshilit, blut, koralet, portokallia, shkon është diçka që është e pranueshme për të vendosur, për të mbajtur. Sikur se the, detaji është që bën diferencën prej kashtorëve, janë aksesorët, dhe sikur se ta shikojmë, kemi të bëjmë me guralec gold, edhe të thrasin i tre verës kjo, realisht kur edhe dos dallohet që është shumë verore. Okej, do thonë, do se është dhe kjo tendenca që u, po sikur çfarë thanë kjo, sikur se dini ne këto apo ku diun çfarë. Po mimi ja kujtojmë ç'keni. Ska asgjë se bën. Bën baki harroni, domethënë tani ja kujtojmë. Un sot solla gjithë dyqanin se me këtë rast. Po, që se është sezon veror. Edhe kam filluar dhe kam plasur dhe shumë skontot, e kupton? Edhe për të arsye, për të rastë i rrugë e dy punë. Normale, për pa tjetër, për tjetër. E shof që ka aksesor aty, ka aksesor edhe ai pinku aty, që është pak në pink, tani unë pink e shoh. Në rastin tjetër, po. Këtu, për shembull, kjo është një kapele që mund ta mbajmë edhe në mbrëmje, në pasdite. Kjo është për çik mbrëmje. Muam më duket më shumë për mbrëmje se sa për në plazh kjo. Kam të drejtë? Okej, po, për shkakun e aksesorit që është gold shumë i plot edhe shumë i madh, edhe kjo është moderne, po e drejtë, shikon edhe ju për ne veshjeni, ju aksesorët për ne meshkujt. Të bësh kritik i modës, po, më pëlqen. E vërtet është, po, mund të mbahet dhe në mbrëmje, kjo sigurisht, por që edhe paradite është e këshillueshme në një fustan të bardhë ose në një fustan që është në ngjyrën e panas. Në pan, nude, po. Nude. Përgjithsisht, kapelet e mëdha, duke ashtu e përmendur edhe një herë, shkojnë me fustane që kanë një panoramë rivjere. Çfarë do të thotë kjo? Ku po thua, më fal që të ndërpres. Kapelet e mëdha ke parasysh ata atje. Ata, po. Tani mos e merr se është shumë e madhe dhe okay. Po mund ta fokusoj kamera atje, është ajo kapelja atje në tavolinë që është e madhe, që është goxha
e hapur, pra ka një pjesë shumë të edhe ajo mbulon një perimetër ja, plot këtu, po, po, të trupit. Po më thoje për këtë? Po, guxojmë edhe në këtë rast, duke qenë se vera ka temperaturat më të larta, rrezet janë shumë herë më të forta, edhe tendenca është që të ruhemi për jakne ose për të ruhemi për këtyre çfarë janë skuqeve të lëkurës apo problemeve të tilla të kësaj natyre. Po, përgjithsisht preferojnë kapelet e mëdha që shkojnë ekstrem shumë me fustanet, si të thash, panoram rivjere. Janë të fustanet për shumë me crop top, por fundi vjen një pjesë e këmës është e nxjerrë jashtë, është e çarë, dhe vinë në formë ujvare, kështu të derdhur, të lëshuar dhe të bollshme. Ja u bëri veshje në mbrëmjes, ja direkt, vetëm duke folur. Eksakt, unë duke folur dhe të gjithë janë besoj duke imagjinuar çfarë mund të shikojnë tek tek vajzat buzdetit. Tani, ne gjithmonë kur flasim për fashion, gjithmonë fokusi është vajzat, gratë, zonjat e kështu me radhë. Por nuk do në pas edhe djem, do themi, po hëpra. Se... Na thuaj në një fjalë ne tani, përveç linove, që okay, linot janë gjithmonë në trend. Për shumë rasti konkret, unë jam i linot totalisht sot. Për te, me të bardha. Po, me të bardha është shumë e pranueshme, është shumë e paqë si ngjyrë. E bardha faktikisht është ngjyra e jetës time, ngjyra e zemrës time, se më pëlqen shumë. Po, gjithmonë përgjithsisht vishte me të bardha. E po që kemi kombinuar tamam, domethënë. Eksakt, po, edhe sikur ta kishim në fjalë, po do ishin vesha kaq bukur sikur ndodhi. E vërtetë, shumë e vërtetë. Edhe tek meshkujt, përgjithsisht e bardha është shumë në mod, është tregon që je i veshur edhe e bardha ndonjëherë tregon edhe luksë. Kur ti ta përshtatësh, jep një lloj vetbesimi, edhe për më tepër që ndihmon edhe te rrezet e diellit që të ndihesh më komod në plazh, në çfarëdo lloj ambienti të mundshëm kur je afër detit. Por më fal, Xhiljola, meshkujt vuajnë shumë për aksesor, sidomos në plazh, që do të thotë, çfarë aksesori mund të maj një mashkull, se ju femrat keni shumë, keni gjitha këto elemente që ti përmende. Mashkulli përveç rrobave të banjos, nuk e di që mund të... Kapelen pra, kapelen kokë. Një kashtore, një kapele kashtore. Se përgjithsisht, thash, ku flasim për fashion, apo bos, gjithmonë këto flasim për zonjat edhe për vajzat, por që edhe çunat mund të përshtatin në një kapele, por ka dhe çuna që guxojnë, që janë fashionist, edhe mbajnë guralecët, e ke parasysh janë këto lloj detaje kështu. Dhe mbajnë kështu në duar, po, aksesorë. Unë nuk ja sugjeroj shumë, duhet jemi sa më praktik, sa më afër dëshirës për të më shumë të përshfrytëzuar sezonin veror, dhe këto pastaj lam ekstrem. Shumë e bukur kjo fotoja aktualisht, tu bani në kokë, thash që ajo mbron flokët nga rrezet e diellit. Ka filluar të jetë prezente. Po, edhe stili pohon një kohë. Sish syzet e mëdha, se nuk duhet të harojmë, aksesorët e syzeve të mëdha duhet të jenë të plota. Ja, në këtë rast për shkakun kjo është foto për kjo është foto për kopertinë. Për kopertinë, po, ja, sikur kjo e kam sjellur në studio, këtu bani që kemi këtu. Po, kemi në studio, ja, mbron flokët, po, pa diskutim mbron flokët. Syzet e mëdha ja ndihmojnë që të mos kemi depërtim e rrezeve të diellit direkt në sy. Kremi SPF duhet të jetë patjetër, se të gjithë e përdorim, edhe meshkujt edhe femrat duhet ta kenë si lloj edukate. Femrat e kanë, por duhet ta tërheqin, ta bëjnë, ta përdorin dhe meshkujt, absolutisht. Dhe përgjithsisht është kryefjala, tendenca edhe fokusi duhet të jetë tek gjërat e bollshme, tek gjërat e pambukut, tek linoja, sa më oversize ti e çanta, syzet oversize dhe të mjafton thjesht një gjë e bardhë ose një gjë shumë e lirshme, bollshme dhe ti je gati për plazh, për party, për çfarë duash ti. I ke për planet për pushimet? Po, faktikisht, unë i kam bërë dy një palë pushime, i kam bërë në Montenegro, mirë ishte e bukur, në Budva andej, por që, po, do t'i bëjë një palë të tjera, me qa po shikoj, një palë pushime të tjera. Brënda apo jashtë? Jashtë, jashtë. Jashtë, okej, se unë nga Vlora jam, po atë detit i kam zjerë, si thonë, ishte të zjerë të ujë. Okej, ja ke marë gjithë që ke patur t'i marë është detit të Vlorës. Faleminderit shumë që ishe sot në program. Dhe faleminderit për gjitha këshillat që ti na solle në emision. Besoj kanë qenë këshillat nevojshme për t'ju para përgatitur për sezonin veror. Shkojmë në reklama, rikthehemi pas pak.